Numri veturave që po qarkullojnë në rrugët e vendit ka filluar të shtohet, sidomos në kryeqytet. Edhe të shtunën, kur në Prishtinë, zakonisht komunikacioni nuk është i dendur, ardhja e diasporës ka rritur numrin e veturave. Edhe në për kufijt e vendit janë rikthyer kolonat. Në disa pika në hyrje të kufirit, kolonat kanë arritur deri në afro 1 km. Gjendje më të rënduar në mesditë, kishte pika kufitare te dheu i bardh, ku pritjet për të hyrë ishin deri në 1 orë. Si pas njohësit të komunikacionit, Nol Dedaj, kjo e rrit edhe rrezikshmërinë për aksidente. Shtimi numrit të automjetëve brenda një zone, se brenda një rrjeti rrugor, sikurse është Prishtina, që është i papërballueshëm, krijimi i kolonave të mëdha, pastaj ngarkimi psikik i drejtuesit të automjeteve, mos mbajtja e distancës së sigurisë, pastaj kemi humbje durimi të drejtimit të automjeteve, mos respektimi rregullave semafori, drejtës së kuqe, elemente të tjera të cilat shpeshherë na bijnë deri te aksidenti. Sipas raportit të fundit të policisë së Kosovës, vetëm gjatë një dite kanë ndodhur 97 aksidente. Një prej tyre ka përfunduar me fatalitet, 26 me të lënduar, derisa 70 aksidente janë regjistruar me dëme materiale.